Bora që ka filluar mbrëm dhe vazhdoj edhe sot në komunën e Prizrenit, nuk ka vështërsuar komunikacionin dhe asë një rrugë regionale. Ndonë se për brenda qytetit rrugët janë të gjithat e kalushme dhe pas një problem nga se sot nuk ka pasur asë ngrica. Shefi për informimi komunës e Prizrenit Ymir Berisha pon një gjë të këtill. Ai thot se operatorët tani më janë 24 orë në shërbim të qytetarëve dhe në të gjitha fshata si dhe hyrje dalje të qytetit, por edhe në lidhjet me qytet janë të kalueshme dhe kjo kohë me rreshje nuk ka sjell ndonjë problem dhe nuk ka vështirësi për asnjë lloj qarkullimi. Kurse një herë ka bërë me dije se çdo gjë është në kontroll dhe nuk ka asnjë gjë shqetësuese që mund të themi se Prizreni sa i përket qarkullimit të rrugëve komunale dhe në fshata të shumta me gjendje shumë normale dhe pa asnjë vështirësi, ka pohuar me telefon për televizionin Besa. Ashtu siç është paralajmëruar më herët nga meteorologët, temperaturat kanë filluar të marrin zhvillim të ofshëm të shoqëruar me uljen e dukshme të temperaturave duke shndruar rreshtet e shiut në bord. Kjo për shkak se vendi ynë do të jetë në ndikim të masave të ftohta të ajrit siberian. Sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, këto masa ciklonike do të ndikojnë në prishjen e këtij ekuilibri termik, i cili për plot të 8 ditë do të jetë kështu. Sipas parashikimeve numerike, sinoptike dhe atyre radarike, rreshtet e borës do të vazhdojnë gjatë vikendit edhe në disa vende dhe në pjesën e parë të ditës së hënë. Karakteristikë e kësaj gjendje meteorologjike është edhe rënja e theksuar e temperaturave minimale të cilat ishin parashikuar qysh më herët, por që besueshmëria për një çrregullim enorm të motit sipas parashikimeve të fundit gjithnjë është duke u rritur, thuhet në komunikatën e Institutit Lëshuar për Media. Po kështu Instituti thotë se nga dita e shtunit do të jetë vlerat minimale dhe ato maksimale do të jenë gjithnjë me të ulta në termometër. Nga dita hënë drejt e premten parashihet se temperaturat minimale të zbresin dukshëm diku minus 16 deri minus 19 gradë Celsius. Kjo do të fryjë erë nga veriu dhe verilindja herë me vrull me shpejtësi prej 18 metrash në sekundë. Në bazë të paralajmërimeve meteorologjike do të ketë borë dhe acar gjatë fundjavës dhe javës që vjen. Po ashtu komuna me këtë rast apelon tek pronarët të dyqaneve që të pastrojnë borën e trotuare para dyqaneve të tyre, siç parashihet në rregullore në mënyrë që së bashku të bëhet të mundur qarkullimi sa më i lehtë i njerëzve. Përndryshe kompanitë pas kësaj dhe mëngjeseve të caktuara do të jenë gjithnjë në rrugët e qytetit Prizrenit, por edhe në fshatat të kësaj komune.